Djali babës. Ka dhe një donë. Ja, po, të rrit nera se nuk e pi. Jo me babën, jo. Je martu, ke hi në rend burrëve, e shti ki me kall një cigare para meje. Merre me babushin. O, mos më ngushto, babë. Jo, babushin, jo. Unë e di që e pi. Ani pse najherë jam bo, kishe nuk po të shoh. Po nëpër katun krejt këto shokët e tu më kanë kallzu që e pi. Merre me babushin, ja kalle shti cigaren, ja mos e kall hiç ma. Ane, babë, ane, të rrit nera. Kalle, ka. A se kalli ma vonë. Djali babës, shyqyr që u martove, E ishalla Zoti na i sjell tana të mirat me nipa e me mesa e i shofmi na barabar krejt të lujt bashkë e të jenë të hajrit. Amin ishalla. Po, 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 ishalla, ishalla njëherë mas pari një djalë e ja hek gajlen djali jem. Ai rritet pak masanej vjen edhe çika. Oj nonë. Çka të folë Zoti, veç ishalla të jenë shnosh e të hajrit. Qashtu, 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 po le nënën tonë, se edhe kjo nuk e di shka fol. Le e pash Zotin. Ajde, nuse, ajde. Ajde, mirë se erdhe. Uhu. Ajde, ulu, ulu qatje, ulu. Ja pasha Zotin. Edhe kafen e paska ma të mirë nusja. Veç të boftë mirë, apo. E, faleminderit. Nuse, Urdhno, baba. bash mirë që erdhe babës. Dosha me të thanë diçka. Niju këtu sikur me konë n'shpijen tone. Çfarëdo problemi që kena, çfarëdo derti që kena, ta ndajmë bashkë. Çdo të mirë, edhe çdo të keqe, krejt shpia jemi këtu. Unë e kisha dasht, e di dhe çfarë djali kam, me jetu krejt bashkë, të lumtun e, harmonie. Kanjëherë ti ngutesh shumë. A e di që shpia ka ren? Edhe? Edhe dihet se kush është në krye të venit, edhe kush vjen mas atina, edhe qashtu krejt me ren. E di, moj gru, e di që shpia ka ren, po edhe ti dush me respektu një farë reni këtu. E, kur është puna te reni, reni ka një farë njerëzillëki. Kur e ki gojën e amël, krejt shpia të respektojnë. Qashtu, po. O, lodha e fisnike. Jo, jo, ti a u bone gati. Po, ej, ku mos m'u bo gati. Kur ki nuse kollaj, kafen e pita, i hekuros, po, bona gati shpejt. Po, se po na sheh baba, a kojshia? Po, në grun tem pe përqafi, qem të përqaf të ujën, s'a marre kurgjo. Ik, ik se s'je mirë, se kam hala punë. Ja, jo me këta marre, si ti, si nauna, marre aty, marre aty. A i ndreqe qata lopë qatje? Mirëmëngjes, oj nonë. A u çove a flajte? Jam çu, jam çu, unë e moti pse po priti me ardhë ti me më çu pi gjumit mua. Ani, oj nonë, veç të vejta, a ke pushu a jo? Kum pushu, kum pushu, qysh s'kum pushu. Ti, hala s'i ke la ato enë të sabahit atje. E i ki punët edhe jashtë, me tonë. Po tash sa i kryta edhe kesh të shkua me kry edhe mrena. Ani, hajt shko kry mrena, hajt, se ato punë ty të pritin, ti duhesh m'i kry. Që, që, O, miku, Thunder, bash mirë që të bosh. A je qysh je? Na, Hajde, shkojmë ka çajtorja. Ka darë për se ka fjallë të më të të po në qere mirë të ki. Po i ty bë me... Zbon edhe mua në ku. Shnetën po, me hongë me pi, po... Shyqyr për zotit tash, edhe me qasin e mirë, po... Po, hajde bim kadal kadal të poshtë, shkojmë ka çajtorja. Hajde, hajde Thunder. Hajde mek, po shmo kalon Allah ile me mut. Po i ty be, me mik, mirë, dashta pak morë me thonë, veç shumë mirë njerë. Jo, pa, nuk është morë. Beli, beli me thonë drejtë, bash qefi po mbohet, që pjesha mirë, nuk është Allah e mik. Ishalla, edhe ty mos po ta gjojmë naj nuse, po të rahatojmë. Ishalla në kismet i hajrit. U e dhënë. Unë jam i gëzueshëm që motrën e kum rahatu. E so për mue, s'dihet, del naj kismet. Ishalla në kismet i hajrit e ma frek. Fajmë, ishalla. Si oj nuse, a i mësove këto qoshet e shpisë e oborrin a jo. Shka ka mu lodhë mëre, kjo e re është. Unë e plaka një krejt që të puni kum bo. Nuk të veta ti, nusën e veta. Jo, mu kur s'më ke vetë, bile, heq. Që more zot, more zot, që s'të nalë bre aja goj kur e zure. Nuse, a je mirë, që po të shkon dita, o mësove në këtë shpia, jo. Mirë, babë, mirë. Shyqyr me babën, shyqyr, po. Nuk po më dukesh bash mirë. Jo, babë, mirë, jam mirë. Ose ki naj hall, ose hala nuk je mësu në këtë shpi e po të vjen marre. Mirë, jam mirë. Ani me babën? Ani. Mirë, mirë. Shka më paske ra ma zunë? S'ko ke mirë diçka, se edhe baba kur të veti që atëherë, diçka hiç s'ja dhove përgjigjen e mirë. Pse, çka i thash? A më seranova diçka? Çka ki bre Allaile, fol pak ma but. A s'e nite çka tha nana jote? Po lej bre fjalët e nonës, se plakë është ajo. Edhe nashta pak xhelozon që na sheh neve mirë, edhe Baba masi po të don e po të respekton, i kalon edhe asajna, hajt. Të shkon veç ajo, ajo edhe gjithë ditën po më gjun veç fjalë. Oj nuse, unë nonë e kam, edhe më ka pos të vetmin djalë e më ka rrit, qysh më ka rrit, po duhesh me duru be pak se mësohet. Ishalla i kalon, se unë qështu s'un e baj. Qa ki, oj, zonja e shpis. Qa më ke ra ma zonë kështu? Havaja s'ka na mirë sot. Hajt, hajt mos më qit shumë kungja, se masi që u bona edhe ti me lujt me mua. He, more zot. Po ti shnet me të thonë plaç duket. Po, a? Po. E ty pra, veç ftyra jem, po të do ka keq sa herë, veç unë e keq në tonë, këton, më këqyrë mu shka po bëj, unë shka po maroj. Hajt pash zotin leqë. E di fort mirë shka kije ti, po mos ban kështu. Është që i ke huj, ka ardh pi n'shpi të huj, ka ardh te na me rrnu. Kqyr merre me të mirë, e mos e merr me të keq, se djalit tan ja ban këtë keqe, e jo neve. Merre me të mirë, çikën e mos ban kështu. Mos me bo kështu, a? Me marrë me të mirë, na, apo? Ato, ketë na me marrë me të mirë, a me halit ato. Po, e, ajo me na hyp neve në, në kry. Po mirë bre, kush është të hipë përmi kry? Shka po të kushton ti e, me marrë me të mirë me sabaçikën, e me dreke, me akshame, shka po të kushton ti e? Gjë, që, që shumë ka lyqë. Shka po të kushton e qysh mëre me na hypë në kry ajo neve, pa e ka ditë që në shpi tuj po vjen, shka e të folë që shto? Aj, bol, bol, bol ma, bol se Me njerëz tjerë, me tjera tabiate, me krejt, ajo qysh, qysh do me bo në shpi tonë? A, qështu nala ja goj, bol se djali është ardhe po nanin, bol ma, bol ma, hajt. Po vëlla le të nisë, s'pe kam gajle hiq pi kërkujna. N'dash le tani, n'dash mos tani. Këqyre ti një herë mërë këta. Kuku nana jem. A erdhe o bir? Erdha, non, erdha. Hmm. Po, shka, ke tu folë me bobën jo, shka iki aj? Kurgjë, mërë nuk iki, hajt, hajt, shko, shko. Shko atje, shko qafe, hajt, shko qafe. Shko qafe, ato e grun tonë, hajt. Neve non, sa të ka nervozu baba? Le bre, le bre, pash zotin, hajt, hajt, le, le, nuk është me të thanë me, po vjen po më qafë me të thanë me. Jo, nuk po du që është të heq me më qafë. Po i non, a po më kallzon, qakia që këtë foli me babën? Jo, mos fol hiq as me babën, as shko, hajt, shko. Shko qafe atje grun tonë, gjithë natën që shpe qafë, e, e bile, bile, nonën tonë e pe harron, gjithë ditën s'pe sheh, as pe qafë, as kurgjo. Pa hajt se s'kom shka me bo, se s'po jam zor me më qafë, pash zotin. Mos e len unë me të kap xhelozia. Se ta na veç edhe ma keq a bëhet me nusën. Se ajo, ti apet më ki djallë, ajo s'më ka kurgjo. Veç ma keq a bëhet puna. Po, a? Ajo, o djali jem ta ka marrë menën ty, të ka kthy ka vetja krej, të ka bo për veti ajo. Lej këto fjallë, hajde hina mrena se edhe një mlodhe du do buk me hongër. Ani, ani. Hajt, hajt. Hajt, hajt. Shka me bo? Më shkoj djali. Le që më shkoj djali, po më shkoj edhe burri. Për pak kohë që erdhë këtë dreq i, i kthej krejt ka, ka, ka vetja, i boni për vetja ajo. Ku, ku për mu shka me bo mre, pat puna jeme. Unë jam budall, unë e budall jam që, që s'ja kallzova në vakt asaj në dhëmt, e me ja kallzu qefin, e me thonë, ka dal, ka dal se kallzoj se kush jam unë, se s'mun është ti me bo si në shpi tone, po ke ardhë në shpi t'huj. Po hajt se ja kallzoj unë qefin asajna, edhe ja kallzoj se kush jam unë. Që tashti. A da s'po afrohesh me hongër ti do buk, jo? Veç të boft mirë ty. Se unë tanë ditën me llafet e nanës tane jam ngi. E bre çka paska kris tash, apet diçka sot a? Nana jote s'do me m'pa. Me punë, me, me buk, krejt për hune m'i ka nxjerrën. E çka u bo be tash, çka ka ndodhë? Njerë ja nisi me m'gjujt fjalë, tash edhe direkt po m'ofendon. Bile ka nis edhe mu m'kërcnu. O qysh t'bohet tonë po thot, o dritë bardhë s'ke me pa. Ngom ti mu fisnike. Ato janë veç fjalë. Mos ja vno veshin fort, se as nuk të hinë bark e as nuk të prekin. Ti më ki mu këtu. Edhe babën, edhe ai po sillet mirë e po të don. T'ja për një fjalë të gojës do me prish lumturinë tonë tash a? Edhe unë e kam një farë krenarie, edhe unë për fjalë jetoj. Mi pas bo naj sen hajt, po sen pa i bo. Veç le të ma thojë edhe një fjalë, kam m'u kthy, me ja kallzu venin ku e ka. Ani, ani, apet, ti din. Veç dije që ma keq e bën, edhe për ty, edhe për krejt neve. Sot tu ma ni, masi për mu keq, le të bëhet për krejt. E, po mirë pra, masi ko ki bo, dy me një mene, shtinja flakën shpijës, sahate ma parë. E, u çova unë të heci se s'paska rahati këtu më duket sot. Shko ti shko. Kollaj e ki te. E unë me nanën tane këtu me duru. E, shka pat mëri djali që erdh me hongër bukë edhe me pushu e dul veti një qinti? Pse s'e vete vetë? Të kish kallzue. Muri, a e di me kë je tu fol ti kështu? Ec, ec, shko kallzoj djalit. Edhe le të vjen ai le të m'rrehë, se qashtu të bëhet qefi ty. Jo që ajo ka me të bo vaki, hiq mos u tut ti. O, e di që ka me të bo vaki, po, po më dhimësh, ha? E po priti mos po mushësh nashta me men ti. Unë me men jam, amo ti nalu e meno se sen s'jam tu të boe. Të kum respektu si nanë e burrit tem. Ma shumë nuk të baj. A që do me të keq, edhe me të keq di, po ty s'të vjen mirë. Po, a? Jo, vëllai, hajt se pe kqyrim pra kujna ka mi dal ma keq. A ty, a mu. Hajt se unë e di kush i ka fajet, kush të ka dhonë ty kry. Qaj edhe qaj burri jot, te dyt aty. Hajt se e kum dit une se qysh ka me t'u çel ty goja. E kum dit krejt. Po, shka me bo tash. Ku je tu shku? Po dal. Ku po del? Po dal, ka snit edhe kamët, ka po dal. Ku more po dal, aj del ti del ku, e une, shka me bo këtu me to, a? Me duru une ato. Shka ki bre? Qysh shka kom? Shka ki bre, a pe të ranoj naj sen a? Qysh more nuk um, nuk um ranoj që 500 fjalë për një herë mi thotë Shka ki bre? Shka të ka ranu? Shka dush me duru? Po, bo, bre, mos e shpirtin ma hongre. Don ditën, daka, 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 daka. Hajde bën shka të dush për zotin. Këqyre shka po të tham unë ti, ti s'ki faj, a? Ti veç me dalë dhe aj me dalë, a? Po më boni rezil more, edhe ti krejt pi teje janë këto, që qështu që po ja bon, nuses, nusja jeme, nusja jeme, edhe aj djali, që e kum rrit, e kum bo e harroj, nënën e vet e harroj, ku, ku, shka më gjetë mu, shka i shkon more kjo, ikë more. O lodh bi. Jo, babë. Mirë. Çoje qatë bukë në vend atje dhe hajde pak qëtu. Urdhno, baba. A mujta, u lodhe. Oh, jo, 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 babës, jo. Mirë jam, mirë. Vaj me thonë mirë se s'u bane. Jo, dhe bash mirë. Drejtën me e thonë ka po e shoh kështu me vjehrrën tonë, hiç nuk më bahet qefi. O, babë, me ty a kum ndrru naj fjalë. A kum bo diçka keq në këtë shpi? Jo, moj bi, jo. Me mu kurrnjë sen s'ki gabu. Po s'ki shka me gabu. Po me fol drejt ka del shpirti, secila shpi ka probleme me vjehrrën. Të dyjat jeni gra, i keni edhe punët e përbashkëta. Mos u merrni me thashetheme, më tha tash i kish thanë. Ngoje babën. Këto sene ndodhin nëpër krejt shpitë. Po hajde t'i folmi e t'i zgjidhmi këto probleme. O babë, sen pa i bo, është tu m'gjujt me fjalë, po më ofendon, edhe po më kërcënon, po thot kam me da pi burrit. Nëse s'i dokna, le të kallxon, unë shpi kam. Nashta babën nuk e kam, po kam vllavin, nanën, e kam ku shkoj. Jo, jo, jo bi, larg koftë. Po, ti je e re, je ma e meçme, ki sabër pak. Po, lemi këto punë mue, unë e foli me grujen teme. Po munona o babë, po kur e din që s'ki faj është pak ranë Po, mi bajt senet. Krejt senet kanë kufi. Po, po, qështu është me babë, qështu. Lema ti këtë punë mu bi, edhe e kry une në atë mënyrën tem që s'di. Kur kjo pa të Leme po. Po, ma si qashtu në me shumë i la e të dërështove edhe i la vendit. Që kujtove ti? Edhe më keq, më keq nuk po për me keq, a? Kjo nuk po për me keq, se e i të manzoj kryti, të manzoj. Ja s'ka, ka dal, ka dal se ti shë, shka? Ka dal, çka kini be, çka kini se ftyrën e mort. Zonin sa ka këpjonijët. Qëtu e gjetët më përlova? Po... Edhe ti? S'kom Qysh i fol nonës me atë zonë? Nuk kom ardhë prapë unë në këtë shpi. Ala pa më vetën më bën torë. Kjo ma hangër shpirtin ti kocën do ma Mshile, hangër. mshile more gojën. E tash hajde, hajde rrehem, më ma, banja qefin kësajna. More mshile gojën, kujdes me çfarë fjalë fol për nanën tem ti. Që sa ditë jam tu të kallzu se shka jam tu hekën. Po hajt se mos paça bab, kam vlla. E shihni jo. Oj non, çfarë zori ki ti bre? Qysh çfarë zori, a? A që të për, ta përmeni vllavin e u ktheve ka unë e mbone mu i qim, a? Mbone më rezil kjo, kjo mbone rezil mu. Ej, po kujto që jo, zoja e kësaj shpije kjo. A di shka bon kjo? Vete, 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 kallzoj, kallzoj. Oj non, zoja shpis, do të me nejt si zoja e shpis. Jo me bo kësi potere. Po leni këto marrina mo këto muhabete. Hajde, hajde hini mrena, bili, bili që të mos na shohin kejt mahalla. Hajde se foli unë, hiq. Ti maje nusën se e di unë, hajde. Ngo shka po tham. Sot du me shku te vllavi jem, as një minut nuk ri qëtu, edhe tani ti hajde merru vesh me to. Oj motër, që kje motër diçka nuk po më dukesh që koke bash mirë. Po vlla, s'jam rahat, që sa ditë te shpia, te burri. Vjehrra për ditë, po më ranon me fjalë. E burri jem p'i del krah asaj. Bile sot edhe m'bërtiti edhe m'urtu ka unë. Mos ke gabu ti naj? Jo vlla, çdo ditë jam tu i bajt. Ama sot na na nxu tu bu llaf me vjehrrën, tu u nxanë me fjalë. Motrë, meno mirë çka tu më thush. Mos po më qet mu para burrave keq atje me fjalë tuja. Mendo mirë. Jo vlla, unë kurgjo s'kum bo. Gjithë ditën tu punu tu gatu, edhe llafet e saj tu i bajtën. Motër nesra shkojna bashkë, folina me burrat edhe vllau e kryjmë këtë punë. Mirë se ke ardhë, mik. Moti si e kanë. E që besa kur niva se ki me ardhë, boll m'u ba qefi. Po, mik, dola pak është t'ju shohe, t'ju ves se çka i keni punët, a keni punu, a keni vy, apo keni. Mirë jena, mirë, mirë. Shyqyr Zotit, bukë kemi me hangër, shnetin e kemi, Boll. Shyqyr. Qatë që e kemi. Shyqyr. Po ti Alanur, qysh je? Qysh po kalon? Qysh pe çon me motër? Po i mirë o mik, mirë. Po, shyqyr që erdhe se edhe bo bash për ditë qështu po më thot, ti po shihesh me mikin gati për ditë e s'pe bjem te shpia me, me pi naj çaj e me bo naj muhabet. Besa Alanur, mot e kom bo me me ardhë, se që besa me babën tanë kogja mot e njimi, më ka nderu shumë, po nuk o gjej ke ku, se krejt punët e shpijës, vetëm kanë metë. Po që sot mora pak ku, dola se për besë po do të për fusha, mu kujdese për ora, besa dhe nanën, po do të mu kujdese vetëm, e çka me bo. Po ti o mik, mos u ngushto për këtë punë. Kqyre çfarë djali kam. Thirre najherë, merre atje te shpia, për çka ki nevojë ne të nimojmë. Faleminderit o mik, Zoti të rujt. Po, që besa ka mu më dosht do ditë edhe pak, se kogja do punë shumë i kam. Besa do do punë tjera pak me rregullu se motra një ditë kogja me do fjalë të thellta mi ka thonë deshta me bo edhe dert me ju këtë punë se s'o pëlqyn fort do fjalë sejna. A e likoftë, mik. Po, shka paska ndodhë kështu se hallet e tua janë edhe tonët. Unë ju veta për motër. Nëse diçka ka e nuk jeni të pajtimit,. Kam qef mu ma thonë në sy. Mik, që besa sen nuk ka. Secila shpi ka probleme të vogla. Po, gjithmonë ja gjejmë zgjidhjen. Ma le këtë punë mua. Mik, për ty të njoh, edhe që besa fjalë të mira kum ni. Po djali e nona tij, kum ni do fjalë, jo të mira. Që keni diçka për ta. Kallëzom. Se në vend i drejtoj unë. Besa, motra mi tha mu do fjalë. Motra tha, vjerra kogja ka e rënën. Bele, bele, do fjalë që e niva, që besa dhe nuk preka. Se me kë, Me thonë drejtën kjo po na prek, kjo pi bje kështu që qika s'ko ka prej fisit mirë. Po më prek edhe nerë besa, se pas kanë eduku atë qikë mirë, se pas kanë qitë në udhë zotit. Po të kallzoj, pak hatri më ka mitë. Besa bre mik, pak që met hatri, Dhe unë rem, ka që një farë burri, i shtregu. Vend që me diskutu këtë punë me burra, i shku me motrën, kish bë kogja do fjalë. Me thonë drejtën, fort s'më pëlqy. Puna nuk kana mirë. Keq kana. Po, ma len mu këtë punë dore, e zgjidhi unë. Miko, unë e më gutë nuk e kam jetë. Po që besa s'më peshalla motrën, në qatë derexhe. Po më dhimet. E sot, dola, deshta me tregu ty, si burrë i fort, e si plak. E besoj që ti këtë punë, e zgjidh, e i vnon kapak. Se, më mu anku edhe një herë motra, që pja bojnë pa drejtë, e pa maltretojnë. E që e ka ranu, e kë po tregohet kogja burrë, për ndryshe burrnia matet me burrë, jo me gra miko, se kom kur të nate. Unë, m'u përzi nërmjet grus e burrit, nuk e kam jetë. Po valla edhe më ma shkel motrën, valla bre, nuk e toleroj. Ngom këtu mik. Janë fjalë të mëdhaja. Po edhe të panevojshme. Po të foli si djalit tem. Mos merr hiqim se fjala vret ma shumë se plumi. Si të dale prej gojës, te mas nuk kthen më. Ti je boll i meçëm. Edhe ki vepru me mençuri. Po, lema këtë punë mue, mos u gut. Ju dy jeni moshanik, jeni shok. Po, jem. A pse me e prish muhabetin? O, miko, Ishalla qashtu që po thu ti. Që besa unë e moj edhe fjallën tem me tërhik. Besa kofsha gabim, jom gjendje dhe falje me ju kërku. Yeah. Ti e din që motra jem rrit pa babë. Thash edhe një herë që nuk po kam qef me pa keq. Unë një për burrë të fort e për burrë të meçëm. Po ta lon n'dorë tane e të besoj që këtë punë e ndreq. Ti e di që motra jem u rrit pa babë. Ka hekun shumë. Po besoj që kjo punë ka. Me kizën se të më që se një që punë i kam. Oh, Izën për i zotë. Që birë? Që përcjell mikun? E gojën leje mrena. Po du me thonë diçka. A ban me m'ngu sot ju mue, e tana unë juve kam ju ngu. Bo, fjalët e tua për mu janë ligj. Qysh thush ti, e lom, unë s'kom shka foli këtu. Çka m'ka ba vaki sot, kurkujt s'i ka ndodhë. Pse? Merr miku, vllai nuses. M'i tha do fjalë të rana që nuk i ngjajnë këtij oxhaku. Po. E që besa edhe djalit men dojnë me ja qitë. A ban me më kallzu, shka keni ju? Edhe? A u tutët ju, po, a? Dy burra me ju shty ethet e m'u tut ju për një fmi, a? Vllavi jem nuk ka fmi, po ma burrë se djali jot. Nuse, sa herë të kam thonë se ty të kam si bijën teme. Edhe sot, po du me ju ngu fije për fije, çfarë problemi keni mes veti. A e nitët more shka më tha? Para, para juve, e nitët shka më tha? Djalin s'e ki burrë, edhe plus jam ledhi bet djalit. Aty. Ti, me këtë gojë që e kije, që nuk të nalet 24 sahat, ki me shti n'bela djalin. Po boll më mshele atë gojë ma. Nuse, çfarë problemi kije? Për ditë o bab, o tu më thanë lloj lloj fjalë, o tu më ofendu. Edhe mo nuk muj me bajt. Po ti oj gru, çfarë zori kije? Qysh more çfarë zori kam, pa s'e nitët more para juve shka më tha? More dhet herë ma zi mu më thot, se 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 që tu që tha, të ju s'e nini, shka fol kjo? Të lutna mos ma mshtjell. Po thujëm çfarë janë ato fjalë? Qysh more shka, shka fol kjo, po zi e ma zi more fol kjo, shka mos, veç sa herë që e qel gojën, veç vnerë qet pi gojës ajo. Po qysh më, kjo po do me, me, me ma kontrollu mu këtë shpijën. Ma ka kthy djalin ka ona vetë. Krejt kundra meje. Djali jot është edhe burri jem. E mo s'jam tu mujt me bajt. Unë s'kum bo asnjë të keqe, edhe s'jam tu mujt mo me duru. E ti, ja ndahesh pi këtyne, ja prej meje. Ti vendose. Tani, merresh vesh edhe me vllaun tem. Kadal nuse, kadal. As na nuk jena djalë për me gjujt. As ti nuk ki nevojë m'u dajt pi burrit. A e nitët, a e nitët. Edhe mu më ka thonë qështu, ko me të lonë pa djalë. Që, me veshtë e juve keni një vetë. Ua mek. Hajde mik, hajde, hajde, hajde. Ju gratë, es, es, es. Ua mek. Ma pa hallall me burrë se për qatyne fjalë që mi thave e posh vetin që pa gabova U ktheva e desha me të kërku falje. Po besa u nala te dera e desha me ditë çka po folni. Unë për ty e di që ti plak i meçëm je, i di senet. Po kisha qef edhe motrën tem pak me ni, me vesht me çka ajo po flet. Faj s'kishe pas ti hiç. Qata fjalë që i niva, që besa koxha burrë më doli. Po me thonë drejtën, edhe motra jem, nuk ish bash e urtë qysh ko menohen. Koxha dhe fjalë edhe pej saj i niva. Bash mirë edhe mik që i paske ni edhe vetë. Mik, mirë që i paske ni, e mirë që u ktheve. Po unë prap i kam të njëjtat fjalë. Mos u ngut. Se nesër ja lidhi unë kryt kësaj pune. Po. Tre burra. Mos me mujt me drejtu dy gra, non, nuse, gru, marre na koft. Valla me qe besa qashtu, ha? Aj, aj se ka zgjidhje për krejt, po kallne ka një duhan. Po, të rëtë në rëmi. Sonte, rri këtu, se natës nuk i dihet mik. Biro, qu shko dhe nalt atje e drejtoj nëpër dhoma atje, edhe grujen tane, edhe grujen teme, se deri në sabah nuk i dihet cop cop ban mes veti. Mirë e ki bo. Çka Si qelë sa bohe aty bashkë. Ave me me. Mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjeta. Valla me ju kallzu drejt, pata shumë punë. Po më qunë fjalë te shpia, thanë që më ke thirrë. E dita që e ki dhe një hall t'madh që më thirre. Aj besa, problem edhe me ja kallzu najkujt. Se nisin edhe keshen me neve. Ju e dini që unë e kam pa, e kam ni shumë. Edhe as nuk habitna e as nuk i nënçmoj problemet. Sa çel e mshel sytë ngatërresat vijnë pa lajmëru. Po me oxhakin tan e kina kollaj, se edhe katuni për ti shumë fjalë të mira folin. Jo mor burrë, jo, se nuk është naj punë e madhe kush e di se çka. Po ishalla nuk hyn në vesh të katunit. Fol, çka është tu të mundu? Kallzo! Ti e din se të kam vës të moti prej të vaktit. Qashtu? Prej ti nuk e mirë nanë. Ky djali këtu, është edhe një, është vllau i nusës. Po, a? Po, po. Po më vjen ranë me thonë, po Na ka dalë një farë ngatërrese. Mes grus djalit tem, motrës mikut tem. Gratë si gra, janë gjithë me fjalë, dava, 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 e dojnë me na nxjerrë probleme. Me të kallzu drejt, të dyjat, si gruja këtij, Si gruja jem, gumën e kanë ne. Llaçkë. Qashtu. E këtë djalin tem, men dojnë me qitë. Dojnë me da djalin për gjysë. Njona i thot tjetrës ta marr burrin, tjetra i thot ta marr djalin e horr na banën. Na fakt që njifmu Moti vakt me këtë mikun tonë që e kemi sonte këtu. Qashtu. E jemi marrë vesh mes veti. Por që tha të kemi thirrë sot, me mujt diqysh me zgjidh këtë problem. Për besë, veç qeta nuk e prita. E di. Se vjen dita me pleqnu Zonkat grave une qeto qeto vjet i kam nuk e kam menu. Po po bojmë pak hajgare. Kqyre, shumë mirë keni bo ju që keni fol edhe mu më keni thirr. Po besoni që gratë e kanë sherrin ma të madh. Edhe shumë hasmi kanë nis prej qëtyne llafet grave. Ama ju me vakt paski vepru. E pirolla ju koft. E bre dashamir, me të kallzu drejtën, unë edhe unë këgja më të një. Jem konë edhe shok. Po, a? Po që besa edhe babën, ja një mirë. Ka nimu shumë herë, ka këshillu. Unë e babën tem, që mati se kam, Me thonë drejtën, kogja shumë i besoj këtij. Është njeri i drejtë, i di senet, i di qysh shkojnë. Motra kogja mu anku, mu kajt që p'i boj padrejtësi. Po, kur i nita do fjalë, Edhe motra ime jo bash, bash e paqtë. Po, me thanë drejtë edhe do padrejtësi ju kanë bo. Nuk janë edhe pa tu. E besa, na të drejtum ty, e bone mirë që erdhe, e të drejtum të qysh këtë punë, e m'ja qitë një farë kapok. Kqyre ti mik. Po, mik. Gratë e nisin fesatet me inate, e veç inati ato i drejton. Po ngoni këtu, une kam me jau dhonë një zgjidhje që kurrë mos me shku menja me u zonë ju nër mes veti, bile edhe m'u dashtë. Veç kini me m'ngu edhe me bo qysh t'ju thom une. Opa! Ha! E, bash mirë që t'zateta se po ta me të kallzu diçka. Se shka u bo? Ngom këto që tësh. Hmm. Ja kam gjetë zgjidhjen kësaj pune. Edhe për ti ma letë, edhe për krejt shpijën ma letë. Djalit, ja kam gjetë edhe një nuse. Kjo e para, nashtë të rrije në shpi, nashtë mos të rrije, udha e marë i koftë. More, a je tu bo hajgare apo lun me mu, a shka je tu bo? Nuk jam... A ki për një me? Nuk jam tu bo hajgare, po ti veç mshele atë gojë, se ajo goja jote nuk nalet gjithë ditën, lege, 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 lege. Ma le këtë punë mue edhe unë ja lidhi kryt kësaj pune. Jo ti, jo vallaj, unë hiq nuk po bëj zë. Qashtu? Veç ju bitis me pra këtë punë. Po. Edhe masanina. Une... Ta shone, ta shone një herë ato se qysh pe çon kryt ajo sorra e keqe. T'ja bi unë një herë këtë ditën e tana kjo e para, si doje me nejtë ne të rrije. Isha. Si mos doje, hajde gru, hec. Mëre e ki për një me? Unë për një me e kam hes. Hec, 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 hec. Për një me e ki, apo? Hec pra, bitis në këtë punë. Sa më shpejt qaq më mirë. Hajde, hajde. Ej, mëre Allah. Hec, hec, hec. Ah, kush është kjo, kush është? Ah, kush është kjo, zot. Ah, zot, zot. Oj, nuk se du me të kallzu diçka. Se e kom marrë një vendim unë. Hajde koftë, çka bo? Çfarë vendimi? Du me marrë edhe një gru. Qysh? A je në veti çka je tu folur? Unë sot i marr teshat dhe shkoj te vllavi jem, e ti merre sa dush gra. Jo, jo, gru, ti ja me shku, jo. Po, sot vjen edhe vllau yt, e besoj që të kallzon edhe ai, se kom marrë rizë pi tina, unë, hiç s'e problem, kemi bo këtë muhabet. Unë e di çfarë vllavi kam, ai kurrë s'e kish leju qët sen. Jo, vëllai, ti S'pe njofshe vllaun tan. O vlla, çka më tha burri jem që ti i ke dhanë izë me marrë ortake? Nga mot, me pas vet prej në fillim vllaun, e me fol me vllaun, vllau t'i kish zgjedh ndryshe këto probleme. Po për te me meneta unë, besa kogja dhe zonën e ngreqë. Edhe ka goja ju shumë e urtë, edhe kur nuk pyt kërkan, nuk dëgjon vllavin, e kështu dëgjon. Te, besa kogjo, e hapshe gojën. Ti hapshe gojën, po ma mbylle mue gojën. Edhe nuk um lahe ven për tjetër sen. Më fal o vlla se jam ngut pak. Po mos e lejo qët sen me ndodhë. Oj motër. Ban t'u ka kujtu ty tash. Se besa kanuni jonë, besa dhe feja, ja lejon deri 4 gra me martu. Për fat keq ti s'un kundërshton këtë punë. E po, mirë e ki ti. O ka dasht ma herët me menu këtë punë. E mos me ma mshel mu gojën para burrave. E mos me pas çka me thonë e çka me folë. Po, nga këto motër. Po në të me ortakën bashkë, mbojën e jo bashkë e, ndoshta, e muni vjerrën të në të tyën. E, bojo me ortakën, moje se mos po ndodhe pja bjen të në tretë, të në po të alo ma keq. Mirë. Hajde. Për hajr të koftë nusja e re. U, hajr paç, bob, hajr paç. A ke te miku, a? Kem, kem, shkum, shkum bir, bile drejtën me thonë shkova edhe une. Bashkë me pleqnarin shkum atje edhe ai na njifke neve shumë mirë çfarë familje jena e kush ka qysh tek e. Ala pa e çel gojën u çun kom dabadab tha hajde për hajr tha nusja e re tha ishalla Ju shkon e ju hec muhabeti e. Qysh, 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 qysh more e keni bo për hajr? Po. Qysh e keni bo për hajr? Une, une pa dit gjo, une s'jam tu dit gjo, kurgjo, qysh e bani kështu? A s'e di e kujna është, a kush a? Qysh? Po shka duhet me dit oj grua, ishte aty katuni tjetër një farë seferit, edhe kallxoi tha, a kanë e martume me një vend tjetër, tha s'ju ka shku muhabeti, tha edhe, ishte një grua e gatë, kështu e heshme ishte, pasha zotin, po bash për djalin ishte. Me da me pi burrit, shka m'pas ka gjetë mu, qysh guxoni me ma pru te shpia mu, qato? E, pse nona, e ki diçka ti ato? Jo more s'e kam kurgjo ishalla kur s'ma bje zoti me pas, ajo, ajo nuk ka e dame, po e lëshume more, e kanë lëshu ata. Qysh more? E, pse e kanë lëshu a thue nona ata? Ku, kush, qysh more, a e keni përnime? A e keni përnime qëta? Qysh e kemi përnime, na morëm vesh me gjë, na i zgati dorën, na i bani për hajr edhe qaq ma. A, a qika seferit? Po, bash qika seferit. Ku, ku më ranë men që tash ti mu, ku, ku. U, e di, e di, po më kujtohet, e di shumë mirë. Shumë mirë cila është, ku, po ajo, ajo e ka rreh more vjerrën, edhe burrit i ka bo që. Ajo vjerrit tu i rreh, e ka rreh atë vjerrën, ajo e shkreta, ku, ku e urti shkon, hiq kur s'kish bozo. A u shka pas ka me na gjetë, ku, ku për Po, a? Ku, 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 ka shkut, ka e gjetët more ata, shka, pse banët kështu? Sti. A pëshe? A pëshe shka keni? Oh! Edhe se ti nuk fol ti e urt, nuk të rreti je. Qysh more? Jo, jo, ajo, ajo, ajo ata e madhe. Po, po, vallaj, e gatë ishte, në tavan. Ku, ku, shka po në gjojka? More mos jeni të baj gare, jo. Jo, non, hajgare nuk o hiq. Mu e qika më ka pëlqy, edhe ishe ndershme, edhe për grua dytë, ma të mirë s'un gjonë. Kejt ka një behone e kanë ka pak. Po qysh po thu more e ndershme, jo pi rreka njerëzit, ti po thu e ndershme. Pe rreka burrin, pe rreka vjerrën në qytet, qysh po thu e ndershme, ku, ku. Të s'tek fare, s'tek fare, Allah, shka po në gjojka. Çka të paska hup gaze? A s'u gëzove që po të vjen nusja tjetër, a? Ha, më i mi. Po vjen, po vjen, po shka po vjen se. Hajt se shtë u bone me dy nuse, rahatove edhe djalin edhe vetën. Jo, bebi, se s'është qashtu. Nuk ka qashtu, bebia jem, se u gute ti, u guta une, teri që tu e prunon punën që qështu. Ti tu mi gjujt 100 fjalë, e ajo, ajo paska edhe me më rreh, bile. Që, ti ki mu bo me ortake, e mu më vjen një nuse edhe më e trenë se ti që je. Ti bile me llafe i ke pas e ajo, edhe paska me më rreh. Jo më gutoj non, po edhe ti keq më ke pritën. Më ke ranu me fjalë, e tash për të dyjat ranu bo. Vallaj, oj nuse kur nuk e kum menu që djalin me da me dikon tjetër, pasha zotin. Për shka me bo, xhelozia më ka mujt. Me mujt me kthy kohën, ndryshe krejt kisha bo, pasha zotin, po. Me mujt me kthy kohën, edhe unë e kisha kthy, po u bo mo. E tash të dyjat kena mi pagu këto gabimet tona. Çka paski ju dyja mërzitshëm që po rrini tash? Oj motër, qysh je ti, a je mirë? Mirë me thanë, vlla. E çka me bo motra, qështu është, Kur nuk ja din të mirës kimetin. Po mos u bo marak se bëhet mirë. I rregullim këto. Mirë ka m'u bo. Veç ta zgjedhim edhe këtë punë që na ka dale, bëhet mirë. Pse çfarë pune ju ka dalë? Baba i kësaj nusës tjetër. Po lip hak. E, po duhet m'i çu pare. E kesh tu menu, fol edhe me mikun. Thash, me e shit qat Zabelin anej Rekës që e kemi. E mos m'i dhon pare a s'pe jep ka çikën a? Vallaj, i kish ndrru fjalët. Po thot, ja paret, ja une çikë për juve s'kam. Qysh more, a jeni në veti ju? Edhe për qato me dhon pare a? Fol ti fol se ala nuk u mushen men, jo. Edhe masi edhe miku po na nimon, s'po du me lëshu qat mundësi, se boll mundësi e mirë o. Edhe ashtu ashtu Zabelin atje sen s'po na duhet, as s'un po morëm drun ta as kurgjo. Oj motër, a ke me fol ti naj fjalë, a ke me thonë naj sen? Jo, çka me thonë, vlla unë? E prej kur të m'shel goja ty, se do ditë ka gja zgone, e që, ka gja edhe është e hapë, e tash s'ki me fol kurgjo. Fol, qa ke me fol? A po gru, se ja nala fjalën gjysë. Shka dashte me thonë? Nuk e di shka me thonë, masi ju e keni pleqnu këtë punë, s'jam tu ditë as vetë shka me thonë. Jo, jo, folni, folni se nesër ju doni me rrnu me nusën e re. E foli një fjalë, po apet ju mas mirë ti e dini, e din bile me nusën kem të e bo qatë fjalë parë, si qëto, hungjën kem. Na të dyjat kena gabu, edhe kallzoj edhe nusja që ka gabu edhe une, po me pas naj sen me përmirësu qit punë edhe me vazhdu ma tani na veç me qit nuse, tjetër as na duhet hiq. Gru, kjo punë nuk nalet n'gjysë. Se ju dyja nuk mushën men. Ju apet ja krisni atë kangën e vjetër e ja krisni për lano. Bab, nëse muj me fol, edhe unë jam pendu për gabimet e mia. E ju kisha lut me na i dhanë edhe një mundësi. Unë e kuptoj nonën ka gabu, edhe unë e re kom gabu. Po. E me mujt me na i dhanë edhe një mundësi, ma ndryshe i shkon. E qysh ndryshe i motër? Mik, Nale. Mos i më ke naru se herë, mos më ngushto më shumë. Ma le edhe këtë herë këtë punë, e une me izën e djalit, edhe të mikut, e zgjidhi këtë punë. Po, ama, shka me po, Edhe një herë me jau ni zonin juve dyjave. Po, kollaj e ke mo bob. E shesim Zabelin, ai Zabeli s'ik prej qatyt. E zgjedhme këtë punë, kollaj, e që më stanin. Mëre, ju a po luni me neve, a? Kallzoni a jeni tu lujt me neve, a? Jo, gru, që nuk beson. Nesër sa të zbardhet drita, me sabah nusën e ki këtu. Të pap. Jo, jo, këtë punë nalne krejt. N'dash le t'jenë hajgare, n'dash mos t'jenë hajgare, na, unë jam marrë vesh me nusën, që tash na po çohmi edhe pe shtrojmë një darkë këtu. Ani. S'ka ma, fund. A po bre nuse? Po non, hajde. Hajde bje. Rri ti, unë e shtroj bukën. Jo, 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 ti mos e baj sofrën se është e ronë. E baj unë e sofrën. Jo, jo, rri. Rrini. Hajde. Ani, ti bëj sofrën në baj. Ani, me nonën që të dyjat bashkë pe shtrojna bukën, ju rrini që ku se ka di. Hajde se mirë po ka bosh. Mik, pasha zotin, shti kena mu tutën se kur shkojnë atje me e ba bukën, Kanë mu nis me rreh mes veti, cila e pare ta bajë bukën atje. Po e mira, mik. Po besoj, kësi hall, do të shkojnë mirë. Jo, mik. Ty të kam thënë se të kam si djalin tem. Edhe ty të ka ardhë reni, edhe ti shumë shpejt duhet me ta gjetë një nuse. O, faleminderit mik. Për nëse kam keq me një, si që i rre vjerrin. Ehe.